Kam patur tre arkipelag strijesh në trupin tim. Njëra te kofshët, tjetra poshtë gjoksit dhe njëra tek ijet. Janë reduktuar në mënyrë të frikshme. Strijat! Le të flasim pak për këtë problematikë dhe se si unë i kam trajtuar vetëm me një produkt. Tre bebat mrekullueshëm dhe strijat kanë qenë rezultati i tre shtatzanive. Kjo nuk do të thotë se nuk kam dashur asnjëherë t'i trajtoj. Dhe për këtë kam besuar më të mirët. Kremi kundër strijave Bema Bio Body nga JM Organics. Tek JM Organics do të gjeni këtë kremin Bema Bio Body smagliature, pra kundër strijave, e cila lufton në mënyrë natyrale, bën zbehjen e strijave, bën elasticitet edhe tonifikon lëkurën në vendet ku e aplikoni. Mënyra e përdorimit është shumë e thjeshtë. Aplikohet dy herë në ditë, në mëngjes dhe në darkë, dhe garantoj që do filloni të ndjeni rezultat që 2 javët e para.